U largova, u largova. Pa ju thëshe mu tradhtua në telefon s'më ka çu kurrë te Meda. Që Meda? Këngëtari Meda, Mehdi përgjigjaj. Ja, Mehdi pytja, një Meda në këtë qytet. Që të unë jëne? O, s'këm thonë për këto, për ma ato më fleksilibër. Ah, ja këta ushqim tradicional kanë. A je për me hongër në gullash, në pasola? Po më si ardhëm di që të hajde. U largova, u largova. Një mes që shpesh po m'bjen me të keq kuptu vallajn. Unë e di shta këngëtarin Medën që kënë live. Po ti për shta e kia? Po. Po këta dinë edhe me kënu. O Med! Med! Po? A mund të bre? I me kënu një refren që zoj? U largova, u largova, po me zemër kur s'harova. Po me zemër kur s'harova. Ah, dashni, dashni e vjetër, s'kisha lënë dorë dikuj tjetër, edhe pse të lash dikur, me ta dhu nuk munda kur. Ah, dashni, dashni e vjetër, s'kisha lënë dorë dikuj tjetër.